tënde. Ah, sa bukur e mbylli Nevila Nika, që e falenderoj për intervistën emocionale që bëm dje. E kam të freskët dhe dua ta ndaj, kur i thash më trego një histori përveç arkivës dhe tha historia e tezës sime. Erdhi, tha, një italian kohë më pas, donte ta takonte, ajo tha kush është, shkoi me babain dhe një burrë tha që qante, i tha, e di çfarë më ke bërë ti, tha, më ke dhënë gjysmë sapuni. Por unë zhduka morrat me atë gjysmë sapuni, ishin partizanë të dy. Ajo kishte ndarë sapunin në mes, sapunin që s'kishte. Dhe ja dha për të vrarë morrat që po hanin njerëzit në kohën e luftës kur higjiena ishte minimale, kur varfëria ishte e jashtëzakonshme. Dhe më shpëtove, i tha, njeri nuk e harroi kurrë, dhe erdhi i dha një medalje teneqeje që kishte marrë në një nga garat e kanotazhit që kishte bërë në Itali. I tha, merre se nuk kam çfarë të jap, dua vetëm të më kujtosh, tha, siç unë të kujtoj ty. Kjo është, tha, nuk e dinte tezja ime që po jepte diçka për mirënjohje. Këtë bën shqiptarët, nuk pritet asnjë medalje, e bën se ata e bëjnë. Por ne jemi këtu për t'i mbledhur këto rrëfimet e vogla, rrëfimet e bukura të besës së shqiptarëve, të mikpritjes, të derës së hapur, të bukës së dhuruar, të fjalës së mirë, të mospritjes së asnjë.